Kolegë? Po, atëherë, problemi jo nuk është se firma prodhon energji apo prodhon energji. Problemi i banorëve dhe i gjithë zonës është sepse kjo firmë është ngritur nga fillimi deri në fund në mashtrime, falsifikime dhe është ngritur në sajnë një rrugë, një rrugë të pa drejtë. Atëherë, unë do të lexoj një shkrim, 5 fjalë të një profesor gjerman turist që viziton Zallgjose prej 30 vitesh. 5 fjalë të këtij turist, një profesor gjerman turist që vizitoi Zallgjose. Dhe lën një letër dhe largohet. Tonë gjatë jetë shpëtim, do shpëtimi ishte banori që e mbante atë turistin. Për ne Zallgjose ka qenë fshati më i bukur në Shqipëri, por projekti në Lumin, Zall, është më shumë, është për ne shkatrim natyre. Dhe përfshi dhe rrugën nga Lami i Madh, që është një tjetër shkatrim i natyrës. Pastaj Zallgjocaj nuk do jetë më fshat normal. Mirupafshim Zallgjocaj, më vjen keq. 20 euro për familjen i lën aty bakshish, edhe largohet. Është kjo letra që lën turisti gjerman. Turisti gjerman u largua iku. E detyruan të largohet. Por ne nuk do të largohemi nga Zallgjocaj. Ne do të jemi më të fortë. Deri kur e drejta të vë në vendin e vet. Deri në dje banorët ka qenë në ujë në lumë dhe nuk e kanë kuptuar se çfarë ndodh atje. Dhe një pjesë e banorëve u ka besuar mashtrimit të inxhinierëve të korruptuar, të firmës korruptuar, të politikës korruptuar. U ka besuar që do ta kenë ujin aty. Uji nuk ka për të munguar asnjëherë. Do të përdoret uji që tepron. Tani mbrapa banorët do të jenë më të fuqishëm, do të jenë në terren dhe kanë të kot. E kanë të kot. Heci në Zallgjocaj nuk ka për të thar jetën e njerëzve. Banorët e Zallgjocaj jo nuk do të largohen. Jo nuk ta lëmë vendin atje, por do kthehen me fuqishëm. Unë tokat e mia, pronët e mia që kam në fshatin Melk, që sot nuk ka asnjë pikë uju, e kam mbjellur tokën jonj dhe do të vete, do të hap hecin, do të lëj ujë të lirë, të vadis tokën e gjyshërve, të baballarëve dhe tokën dhe pronën që më takon. Nuk mundet një firmë e korruptuar, një firmë mafioze mbështetur nga politika dhe nga gjykata shqiptare të thaje jetën e banorëve të kësaj zone që kanë jetuar në shekuj. Prandaj u bëj thirrje ti lën korrupsionin, ta lën jetën e zonës të qetë, ti lën banorët ta vazhdojnë jetën që kanë vazhduar në shekuj. Përndryshe do të kenë reagime shumë të forta nga banorët e zonës. Zoti Kuleci, administ